Mir, kar ku ata zbuloj me emrin. Po mos e shëlja mu se i të. Në mes të Emilianos dhe Queen Clea, publiku ka vendosur që banori që përfundon këtu garën për çmimin final duke e lën me njëherë shtëpin është Emiliano. Emiliano m'bjen shumë keq. Tu përfundon gara. Këtoj me u përshëndet me banorët dhe të presim në studio. Në të një po... Queen Clea urime. Vazhdan qëndrimin edhe këtë jok. Shikimet! Po dalëm sa radhë kombo. Kalet po sluten.